do të vazhdojmë mësimin tom nga Luka. Pra Luka 12:13 nga fillimi. Pikërisht në atë kohë ishin aty disa që i treguan nga Galileasit nga gjakun e të cilve Pilati e kishte përzier me flimet e tyre. Dhe Jezusi duke përgjigjur i tha: "A mendoni ju se ata Galileas ishin shumë më katar nga të gjithë Galileset e tjerë, sepse vuajtën të gjitha gjëra? Por unë ju them, jo, por në qoftë se ju nuk do të pendoheni, do të vdisni të gjithë në të njëjtën mënyrë. Ose a mendoni ju që ata të 18 mbi të cilët ra kulla në Siloe dhe i vrau ishin më shumë fajtorë se gjithë banorët e Jeruzalemit? Unë ju them jo, por në qoftë se ju nuk pendoni, do të vdisni të gjithë në të njëjtën mënyrë." Atëherë ai tha këtë shembulltir: "Një njeri kishte një fikë të mbjellë në vreshin e tij. Ai erdhi dhe kërkoj frite, por nuk gjeti. Atëre i tha vreshtarit: "Ja, u bën 3 vjet tashim që unë vi dhe kërkoj frite në këti fiku, por zgjej. Preje, sepse zë kot tokën." Por aju përgjigjë dhe tha: "Zot, lere dhe këtë vit, që ta punoj për eth dhe të hedhë pleh. Dhe po dha frite mirë, për ndryshe, pasaj do të apresësh." Një të shtunë, Jezusi po mësonte në sinagogë, dhe ja, atje ishte një grua e cila prej 18 vjetësh kishte një frim lëngate dhe ajo ishte krejt e kërrusur dhe asë një mënyrë nuk mund të drejtoje dot. Dhe kur Jezusi e pa, thiri pranë vetës dhe i tha: "O grua, ti e liruar nga lëngate jote." Dhe i vuri duart mbi të dhe ajo u drejtua për njerë dhe përlevdonte e Perëndin. Por kryetari sinagogës, i ndinjuar sepse Jezusi kishte shpëtuar ditën e shtunë, ju drejtua turmës dhe tha: "Gjashtë janë ditët kur duhet të punohet. E janë tani dhe shëroni atë ditë dhe jo ditën e shtunë." Atëherë Zoti ju përgjegj dhe tha: "Hipokrit, a nuk e zgjidh secili nga ju të shtunave nga garazh dikaun e vet ose gomarin e ta çojë për të pirë? A nuk duhet pra të zgjidhë kjo grua ditën e shtunë? Kjo nuk është bija e Abrahamit dhe që Satani e mbajti të lidhur prej 18 vjetësh?" Dhe kur ai thoshte këto gjëra, të gjithë kundërshtarët e tij mbetën të turpëruar, ndërsa mbar turma gëzoi për të gjitha gjërat të madhështore që ai kishte krijer. Atëherë tha: "Kujt i ngjan mbretëria e Perëndis me se ta krahasoj? Ngjan kokrën sinapi, që një njeri e mori dhe e holli në kopështin e vet, pastaj u rrit dhe u bë një pemë e madhe dhe kërkuan stre në degët e saj zojt e qiellit. Pastaj i tha përsëri: "Me se ta krahasoj mbretërinë e Perëndis?" Ajo ngjan majas që merr një grua dhe e përzien me 3 masa mielli derisa të mbruhet i gjithë. Amin. Ngjarjet që ndodhi në jetën tonë për ne kristianët që e njohim fjalën e Zotit, që e njohim që Zoti është dashuri, Zoti është i mëshirshëm, i të falë, por e dini dhe gjithashtu që Zoti është zjarr për të djegur ata mëkatarët. E di që këto në jetën tonë na drejtojnë në një përfundim. Dhe kjo është ajo që nuk i pëlqen Zotit. Do me thënë është gjykë. Gjykojmë. Shikojmë që ndodhë diçka e keqe në jetën e një njeriu dhe themi çfarë ka bërë. Nuk i pëlqen kjo Zotit. Shikojmë që Zoti bekon shumë disa njerëz dhe ne kërkojmë çfarë po ndodhë. Kjo i pëlqen Zotit. I pëlqen Zotit sepse është bekuar. Është për bekim. Është për ngushëllim, është për forcë. Ajo që nuk i pëlqen Zotit është ajo mendja e fatit, do me thënë e gjykimit. Dhe kjo është shumë e rrezikshme për njeriu që ka këtë mendim, që Zoti, vëllezër të dashur, dha një urdhë në dhjatën e re, që është e vetma që ngjan sytë për para syve. Çfarë do të bësh, do me thënë, do të bëjnë, si dënim. Dhe kjo, vëllezër të dashur, është mos gjikoni që mos të gjikojeni. Mos gjikoni pra që mos të gjikojeni. Do shumë kujdes të madhë, vëllezër të dashur, shumë kujdes të madhë.
kur ne qëndrojmë në prezencën e Zotit, të rilindur, të larë me gjakun e Krishtit, të shenjtëruar, të pakëzuar me frymën e shenjtë, dhe lejojmë mendjen tonë që të gjykojë dhe të gjykojë. Thamë, erdhën tek Zoti dhe i thanë diçka që mësuan, dhe në zemrën e njerëzve kur flasin e di shumë mirë Zoti. E di shumë mirë, e dinte dhe e di shumë mirë Jezu Krishti. I thanë, e di që Pilati lau me gjakun e tij duke vrarë Galilejt, një grup galilesh që ishin 18 veta. Dhe për judenjt Galileasit ishin shumë të këqinj në sytë e tyre, domethënë. Galilejt ishin nga kombet. I vetmja fis i pasër ishin judenjt. Dhe ata ishin të rilindur. Kishin dalë prap nga samaritët. Dhe doshin të thoshin me këtë që shkon çfarë bën Zoti, ata që nuk dëgjojnë fjalën e tij. E shkon çfarë bardak fëmit thot ai. E di çfarë ndodh tek ata që vazhdojnë fjalën e Zotit. Kjo është shumë serioze. Kjo ka një vazhdim të keq në jetën tonë. Dhe Zoti ishte i prerë në këtë vendim. Ju mendoni se ata ishin më katar se gjithë Galilea, bëni gabimit. Ata kjo vrando me thënë. Në kjo se dhe ju nuk bendoni të njëtë njëtë pësoni dhe ju. Para ta pra që thanë që shiko që pësuan, me të atë metër që ju gjykoni me atë të gjykojeni. Dhe në qoftë se nuk pendojeni, mos gjikoni. Mos ngushëlloni zemrën tuaj, mos i gëzoni për një të keqë që pëson një tjetër. Është një nga mëkatet më të mëdha që Zoti i gjikoi Zotin nëpërmjet judenjve, është tek 80-të, të cilët gëzonin kur të tjerët mundoshin për mëkatet e tyre, pra izraelitët. Mirë ta pësojnë. Kur nuk gëzojmë për të keqen? Gëzojmë me të gëzuarit dhe qa me ata që qajnë. Kur thot që qa me ata që qajnë, nuk thot për tanët, për njëzit tanë, për familjarët tanë, vëlezërit tanë dhe për kishën tonë, dhe nuk na interesojnë të tjerët. Nuk është kjo frima e Krishtit. Frima e Krishtit është, do të thoshja, është kap gjithë botën. Çfarë qëndron për neve, qëndron edhe për të tjerët. Dhe më keq akoma, shtot populli i Zotit. Shumë ju dhan, shumë do t'ju kërkojnë. Shumë ju bështetën, shumë do t'ju kërkojnë. Tanë, për ne janë çik më të ashpra gjërat. Dhe Zoti që të na ruaj me fjalën e tij nga mendimet e tyre të këqija, që të cilat të gjykojnë pasaj. Dhe të na sjellin në një mendim të për të na vikëj për të tjerët, me të qajmë për ata që qajnë, jo gëzim, i mos të gëzojmë për ata që qajnë. Dhe vazhdon. Nuk është vetëm për Galilejt, po dhe për judenjt. 18 judenj vdiqën kur tha kulla e Siloamit. Ata ishin më të këqinj nga të tjerët, jo thot. Nuk është kush më i keq. Pëson më të keqe, më të madhen të keqe, por e keqe është kur ti umbet të jetën e përjetëshme. Ajo është gjëja më e kaqe. Dhe në qoftë se nuk pendojni, në qoftë se ata vdiqen, nuk do thotë se ju nuk do të vdisni, sepse keni mendim tjetër për veten tuaj. Më kujtohet vëllezër të dashur, kjo është shumë serioze. Vajti një vëllai vjetër, dhe bërë një padrejtësi të madhe, dhe unë e dija. Ishte atëre i shumë i sëmur një bulgar që vdiqi për pakor, por e ishte në një gjendje shumë të keqe. Dhe shikonin vëllezër dhe shikonin, edhe vajti dhe i vllai dhe ta shikonte. Dhe i gëzuar vëllezër, vllai Jorgo,
миропавшими да, зодите да, да те удейки не ете неприечими. Един деки да вдисте, веще дял шу, ище нери мир, ище гати пар кил, по нук ище айки му бъри паштипие. Ище, еди шари пар гигяй, ве влай, еди са мемри не ти. Ка ете приечме и тай се мури, по каде ет не вдек ете приечме. Domethën ka dhe vdekje të përreshme. Nuk duhet jemi në gëzim për të gjitha, por me frikë dhe me të merë të punosh për shpëtimin tëndë. Mos të kujtojmë, ose më mirë të kujtojmë, një mësim të që thonë që shpëtimi nuk umbet. Kjo është kret jashtë fjales e Zotit. Kjo është një lakë për një mendim shumë të kejtë një njeriu, në mos të tem diçka tjetër. Çfarë shpëtim nuk shpëton, me shpresë jetojmë. Kjo do vim në mbretërinë e qijeve. Dhe apostoli Paul arriti duke luftuar për këtë gjë. Dhe kjo të mbaj këtë lavdin e apostolit Paul, i tha, i dërgoj një angjel që ta provoj, që ta provonde, që ishte i aftë, apo si ishte i aftë për të shkuar në kjellë. Pra, shpirti jonë gjendet gjithmonë në rezikë. Kishte unë gjendë Jezu Krishtit. Njerëzit kërkojnë me mëndjet tire që ta bëjnë më të bukur, më të mirë që të rekin njerëzit. Por nuk i të rekim në njerëzit. Krishti i të rekë të shpëtuarit në kishë, çdo ditë. Nuk mund të shpëtojmë ne, është një mësim tjetër, është ungjilli i pritjes, do me thënë. Do vesh të Krishti dhe do të mbushesh shumë me lekë, do mbushesh gjështin me unaza, me florinjë, me varse, do kesh fabrika, do kesh shumë lekë, dhe nuk do së mure shkur një jetën tënde. Nuk tha një gjithë të tilë fjala e Zotit, nuk thot gjëra të tila fjale Zotit. Këto janë gjëra dhe gjëra që i shpremtojnë njerëzit dhe shgënjen pasaj. Sepse unë gjithi pasaj nuk do ishte për fukarend, do ishte për të pasurit. Pra ndaj thot, lumë si ju të varfërve, sepse për jush gati mbretëria e qijeve. Pasaj po të nxjerrim të mësëmurët, po të nxjerrim dhe të varfërit, ngelen ata të pasurit. Pra, ungjilli i Jezu Krishtit është shkruar nga Zoti dhe nga njerëzit, sepse i di shumë mirë nevojat e njerëzve. Dhe nevojat e njerëzve dhe është që në qoftë se ju nuk pendojeni, do të përfundoni në vdekje. Pra, është e nevojshme që të vim në pendim. Gjeta kuptojmë këtë më mirë me njështësi Jezu Krishti dhe atere dhe tani në ebë një shumëll të mirë. Ishte njeri që në arën e ti kishë një fikë, kishë mbjellu një fikë. Dhe mbolli fikun, jo për shaka, por ta e fikë. Por pra këta anë të fikë, që të bënd e fikëja, të bënd e fritë fiku. Vajti në vitin e parë, s'kishë asë një. A dhe në të ditin s'kishë asë një. Dhe në të tretin s'kishë asë një. E i thot ati i vreshtarit, pre, se zë vëndin kotë, të vënd diçka tjetë kje sjellë frit. Unë jam vreshti i mirë, ju jeni fritet. Në qovë se një frit nuk sjellë, një pem nuk sjellë frit, pritet dhe idet në zjarë. Ku është bënd pak frit, aji vreshtarit dhe ta, dhe kujdeset kje të sjellë i më shumë në emrin e ti. Nuk mund të shkojmë vëllezër të dashur pa vepra dhe pa frit në mbretërinë e qijeve. Nuk bëhet kjo gjë. Prandaj luftojmë. Dhe duhet të mendojmë dhe diçka më tjetër. Asgjë njeriu nuk mund të shijoj pa bërë një punë, domethënë, pa luftuar. Dhe për të bërë mësime, prapë në shkollë do mësoj këtë kaloj klasën tjetër. Edhe në punë duhet të punoj këtë nxjerrë me rokamat, të nxjerrë lekët e tij, ose që nga darka në mëngjes, ose që në mëngjesin darkë.
çfarë do që të bësh? Do të bësh fëmijë, do bësh prapë punë. Çfarë disa dasëm do bësh prapë ajo është një farë heroizmi domethënë. Vetëm do të rish, dhe ajo është një farë. Në qoftë se gjëra çdo gjë në jetën tonë para bën një luftë në mendimet tuaja si njerëzore, aq më shumë nga ati jo në qiell. Në shumë vështirësira do të kaloni për në mbretërinë e Kievit. Është luftë pra. E përditshme. Është e fortë. Dhe një luftë që nuk e dhe lufta e nuk është kundër njerëzve dhe kundër njerëzit. Është kundër frymërave të keqe të kësaj bote të errësirës, të gjigantit të demonëve. Këtë do ta fitojmë këtë luftë, por ne smundem dot, por me luftën e jep Krishti për këtë gjë. Dhe ne ecim në për gjurmët e Krishtit. Pra, lufta jonë është që të ndjekim Krishtin. Është e domosdoshme kjo. Është bazë. Është shumë e rëndësishme pendimi jonë. Dhe pendimi direkt, sepse se në qëfë se njeriu nuk pendohet, arrin në një dalje shumë të keqe, shumë të një përfundim shumë të keq. Na tha Zoti një shëmbulltim të mirë që të kuptojmë çfarë në përfundimet që mund të keqia mund të arrim që nëse nuk pendohemi. Pra deri sa të arrim detin pra tani thot mbetëria e Kievit ndan i ngjan një njeriu. Pra po lexojmë dhe kjo i takon jetës tonë personale tani, që do të lexojmë, dhe jetën tonë që vazhdojnë akoma. Nga 23, ja lexojmë nga Mateo, 18:23. Prandaj mbretëria e Kievit ngjan një mbreti që deshi të bënte llogari me shërbëtorët e vet. Një mbret që kish njerëzit e tij. I kishtë të lirë, të bëjnë qëfar të duan. Kishë Krishti, në ka të lirë në kishë. Një karakteristikë kemi, asë njeri nuk mund të në eqë. Kemi pra lirin e plot të frimës e shenjtë. Mund të vim, mund të dhe mos vim. Mund të lutemi, mund të lutemi, mund të dhe mos lutemi. Mund të jemi të drejtë në jetën tonë, mund të jemi të pa drejtë në jetën tonë. Mund të themi të vërtetën, mund të themi dhe të gënjeshtra. Mund. Çfarë do të mirë që të bëjmë në përmjet dëshirës e Zotit, mund të dhe mos ta bëjmë. Por një gjithë do të dim. Kur do vi momenti, që Zotit dhe nga kërkën logari. Kjo është e njëta e vërtet. Nga liroj nga të gjitha Krishti, pia duan dhe tani nuk pi. Po mund të pi, po të dua, por nuk dua të pi. Bëja gabim, tora nuk bëj më gabim, tani nuk bëj më gabim, por mund të bëj më katë po të dua. Kjo është mbretëria e Kieve në tokë, kjo është kisha e Krishtit, nuk ka ligje, nuk ka lidhje, nuk ka regullat të tila, ka vetëm ungjillin e Jezu Krishtit, që është forca e Zotit, që është shpëton njeriu. Do vi momenti që do të kërkoj llogari të gjithëve Zoti Krishti. Dhe ky moment që do vi nuk është vetëm marrja e kishës. Janë dhe të tjera momente të jetës tonë. Që vjen Krishti na thotë çfarë bëre tani? Çfarë bën? Krishti pra ndërrin në jetën tonë të njerëzve. Njeriu ton nuk është, njeriu nuk është i pagabushëm. Por Zoti ndërrin. Pra ndaj dhe ka dhe njerëzit që i bekon Zoti, sepse i kërkon llogari. Mire bëre, hajde, biri im, në shumë pakun do dhe besim, i besuar, në shumë do të vendosun. Gjeri këtu e kalove mirë, ishe këmgullës, tani do t'jabë më shumë. Por ka tjetër llogari, në pak do dhe i pa besë, të eqe dhe këtu që ke. Dhe fillon përsëri nga e para.
dhe shko vazhdimin e kësaj shëmbulltire tani. Dhe mbasi filloi të bëjë llogarinë, i sollën një që detyroi 10.000 talenta. Pra 10.000 talenta në lirinë e tij i përdori keq. Dhe filloi të kishë borxhe, domethënë mëkate, gënjeshtra, domethënë 1.000 talenta. Dhe duke qenë se ki nuk kishte të paguante, zotria e urdhëroi që të shitej dhe ai me gruan e tij, me bijtë e tij dhe të gjithë që kishte, që të shlihej detyrimin. Po një përfundim i keq, pra tani ç'mund të bënte? Jemi shumë mirë, ishte shumë mirë, kishte grua, kishte fëmijë, kishte edhe pasuri, kishte edhe lirin. Po kishte erdhi një moment kërkonte të kërkoj llogarie, ndal gjer këtu. Dhe ato që kishte nuk mund të mbulonte ato që kish borxh. Pra një përfundim i keq, një rrugdalje e gabuar. Por këtu nuk mbaron ungjilli. Dua ta theksoj edhe një tjetër me gjithë forcën e shpirtit tim. Në Jezu Krisht nuk ka rrugdalje të keqe. Asnjë. Në fillim mjafton vetëm që të kesh përpara fjalën e Zotit. Zërin e Zotit. Atëra shërbëtor rëndër këmbët dhe i lutej duke thënë: Zot, ki durim dhe mua dhe unë do të pagoj të gjitha. U pendua pra. U i lut dhe i tha falem. Do t'i pagoj të gjitha, i tha. Do t'ja u kthej përsëri. Dhe falenderojmë Zotin sepse ki mbret ishte i mirë. Ishte i dashur. Dhe i shtir nga dhëmshuria Zoti ati shërbëtori e la të lirë atë dhe i fali detyrimin. Dhe i tha nuk më ke borxh asgjë. Dhe të tut janë dhe gruaja dhe fëmijët dhe të gjitha çka siç ishte. Vetëm nuk e borxh më. Lavdis Zotit. Kish pendim pra. Si ishe më përpara, pa patur asnjë dinar, asnjë talent borxh, i lirë pra. Ja fali të gjitha pra. I përsosur tani dhe i lirë në lirin e ti. Vajti pra rruga e keqe, përfundim i keqe, sepse mbreti jon është i dashur, është i dhëmshur, është mbret i mbretërve, është zot i zotërve, është zot i zotëve pra. Është perëndia perëndive, është fillimi dhe mbarimi, është aja dhe zhëja, fundi. Është i fuqishëm dhe i mundet i bëjë të gjitha, dhe borxhin ton, a e mund të na i falë të gjithë. Mund të na çliroj dhe erdhi të liroj të mirët nga lidhja e tyre, pra. Nga të gjitha. Po kur, atë që pendohet. Atë që ullet në gjunjë dhe thot unë, pa shikoni djalin që plangë prishës që iku, u largua, dhe ato të derave nuk lejonin të hante. Dhe qarë bëj, dhe shkojt e ati tim dhe të bëjmë prapë shërbëtor, dhe bëra gabim nda qëllit dhe ti, dhe nuk jam i aftë të qëjmë më biritën, bëm si shërbëtor të tu. Pra ishte një vendim shumë i miraj, është pendim dhe këthes, jo vetëm pendim, po pendim edhe këthim brapsh. Dhe kur u arrit, e pa ati nga largë, e mori, e përqafoj, e puthte, do me thënë, me dashuri, e shili i robat më të mira, tha. Unazën, të gjitha ato më të mirat, dhe vicin më të mirë. Dhe më të mirë, apo që ishte më përpara. Pas pendimit, njeri është më i mirë nga që ishte më përpara. Dhe kur pendohet njeriu, largohet mëkati, zhduket, nuk ka më mëkat. Qarë bë, nuk ndodhet më. Mëkati pra. Tani vjen Zoti të na tregoj, jo vetëm si të ikim nga këto rrug dalit të këqia, por si të shpëtojmë nga këto rrug dalit të këqia më të mëdha. Nuk mbaruam. Duke dalit lirë, tha, tani ki, tako një nga shërbëtorët tjetë e detiroj 100 dinar
Dhe mbas jesë dhyri për fiti, po e mbiste, duke thënë, të paguaj të tërimi që më ke. Tani, ke njeri bëri diçka shumë të të mërshme. Zëmra tire ishte keqe, e ti ishte keqe. Shumë e ashpër. Do me thënë, gjeja me fort në këtë tokë ishte diamanti. Dhe futi në burga të tjetërin që kishte 100 dinar. Nuk ishte vetëm, vetëm të na falin të tjerët më katet, po kjo është diçka më serioze. Duhet të falim ne më katet të tjerëve. Nuk erdi ora tani e logaris, të bëjmë logarit, tani direkt, do jetë direkt në dëririja, ajde këtu shërbëtor dinak, ajde këtu. Ti më kishe kaj shumë, 10.000 dinar, edhe unë ti fala, ti nuk mundet t'ja fala ti 100, ata që të kish borgj. Dhe di që farë thot, dë gjeni, vëzër, që për e të paru në kuptova dhe u trëmba. Në 30 ditani. Atërë zotria e thire e tha shërbëtori lik, unë të fala të gjithë këtë detirim sepse mu lutje. A nuk duhe që të kishe shtirë ti për shokun tënd ashtu si shpata më shirë dhe unë për ti. Dhe zotnia ti u zëmërua dhe u adërzoj torturusve derisa të paguan dhe gjithë detirimin. Pra shiko të gjitha mëkatet dolën për sëri për para ti. Dhe ne predikojmë dhe gjitha mëkatet umbasin dhe ishte vërtet, por në kjo se nuk i falë vëllajnë tënë, ato të vinë për sëri për para. Nuk duhet të trëmbemi vëllëzër. Qëfar më fali mëkatet gjithë, mëkatet e gjashtë vetreve, në kjo se nuk falë më të dobëtin vëlla, vinë të gjitha mbi kokën time ato mëkatet që kam bërë gjatë gjashtë vetreve. Gjithmonë, të gjitha mbi kokën time. Po mi fali, zoti, i kisha arruan këto, zoti, u arruan. Nuk ka, pra, nuk ka fali më për këtë gjë. Dhe këtë rrugdali të gabuar, vëllezër të dashur, nuk duhet të ketë asë njeri. Zoti të naruaj, sa serios zoti jemi, përse e them këtë? Sa serios zoti jemi me gjerat e zotit, se than, e pe Galilet në historinë e parë, këtë dikjuam që këmë për para. I vrau Pilati dhe me gjakun e tire lijet i rrugët. Mirë të pësojnë, thanët. Por zoti tha, në kjo se spendoni dhe ju të njëti njëtë do pësoni. Sa serioze është sot që të marim të vendim të bekuar me frikë dhe me të merë. Falim, të falim, amin vëlezër, të falim, të gjithë, gjithmonë. Qfar do që të më bëjnë, qfar kush do që më bëri, nuk e logaritë. Sepse kam frikë se do ndodhem dhe unë të njëtën problem pastaj. Do të pendojmë, jo vetëm për të mijat, por të pendojmë dhe për martimet e tjere që nuk kam falur. Dhe kjo është shumë serioze. E ledzova dhe e riledzova për sëri. Qarë thot, zotim, qarë thua, thash. Dhe vazhdojnë dhe vëzër të dashur dhe i prerë tani në këtë moment. Me të njëten mënirë, do të bëj ati im me ju. Në kjo se seli për jush nuk falë, me gjithë zëmër vëllane vetë për fajet e tia. Pra, atë kje thamë, për vëllane ti, për falit e ti. Me të njëten mënirë. A e kje nuk falë, atë kje e mundonë. Pra njësoj do të dënoni, në kjo se nuk pendojeni. Dhe në kjo se nuk thot kjo nuk të... Në kjo se nuk pendojeni, nuk pendojesh do. Pendojeni, në kjo se nuk pendojesh. Do vazhdim në mund të bijem, dhe në vazhdim në... Dhe në mes të hirit e ti, në mëshirën e ti, në dashurin e ti, në ebë dhe shërim. Në vazhdim pendim, direkt pendim, automatik, dhe më tepër me vëllezërit e tanë. Pse më tepër me vëllezërit e tanë? Sepse ka një urdhrim të ri,
Çdo të thotë dashuroni njëri tjetrin ashtu siç unë ju dashurova. Fala domethënë. Do të thotë ashtu si sikur unë ju dashuroj. Unë ashtu sikur fala. Ashtu sikur unë ju fal. Unë ashtu sikur unë ju fala. Fal, sepse jam i mirë i mëshirshëm. Sepse jam i mirë i mëshirshëm, kish pra urdhrim i ri. Dashuroni një tjetrin, njëri tjetrin ashtu siç unë Krishti si ju dashurova dhe nuk baj asnjë mëkat nga tuajt ashtu si qeni. Ashtu dhe juve mos mbani asnjë nga mëkatet e vëllezërit tuaj kur ju vjen dhe thot më fal. Dhe në kjo se nuk ju thot më fal, prap ju duhet ta falni. Prap duhet të falni. Shpja qëfar kuptimi ka fiku. Ishte njëri që kishte një tokë dhe kishte mbjellur një fikë dhe priste frit. Kush është friti pra? Pendimi, kështu thot Gjoni. Kush ju bëri të bëni fritë të për pendim? Pra pendimi ka frit. Dhe kush është, e dini kush është friti? Bekimi i Zotit. Liria e frimës së shenjtë. Shumica, dhe me thënë, e frimës së shenjtë, shtimi, dhe nuk është vetëm fundi, atje, por është çdo ditë, është mëshira e Zotit. E di çdo thotë psalmi i parë, dhe duhem dhe këtë ta lexojmë vëllezër të dashur. Është fjalë e Zotit. Unë i them me shumë frikë. Tot në psalmin e parë. Lumë si njeriu që nuk eci në rrugën. Lumë njeri kjo nuk etën si mbas këshillës e patababesve dhe kjo nuk ndajt në rrugën e mëkatarve dhe nuk ulet bashk me talësit. Duk jetë fryt, do japi fryt. Dhe gati nuk do të vishket, por do jetë i bukur, i gëzuar, besnik, do lavderoj. Dhe çdo gjë që do... Çdo gjë që bëj do t'i jepet për sërim brapsh. Kush është kë njeri? A e njeri pra që nuk ecën si mbas këshillës e të babesve? A që nuk këndronë në mëkat? Dhe nuk ulet bashkë me talësit? Ka njeri të tilë? Unë nuk janë. Dhe nuk di asë njeri këtë jetë. Po pra, bret një njeri të mbaruar. Ja, për një njeri... një njeri të përsosu që nuk ullet bashkë me mëkatarët, një të drejt në drejtësi. Zoti i premton gjithë çka toka dhe qielli, por kush është ki? Kush mund t'i bëhet? Dhe përgjigja është asnjë. Por Ungjilli i Jezu Krishtit, vëllezër të dashur, nuk është diçka që nuk realizohet. Ai Ungjilli i Jezu Krishtit i drejtohet jetave të njerëzve. Atje ku ka rrugdale të keqe, që nuk ka njerëz të tillë dhe që nuk mund të ketë njerëz të tillë, vjen Zoti dhe thotë: "Unë mund të bëj ti." Zoti i madh. Vetëm mjafton që të pendohesh. Që të pendohesh jo vetëm për mëkatet e tua, që të falen mëkatet, që të jesh si pema e mbjellur në anë të lumit, por të jesh i sigurt duke shprehur mëkatet e tua, Zoti t'i heq duke i falur mëkatet e tjerëve. Prandaj thëmë që kjo shëmbullëtir
Të, të flasë personalisht, ora, falni. Më ka mbledhur jetën time. Është një qeles, vëlezër. Një qeles i artë. Kur e ke dhe e përdor, a dritaren e qiellit, të bekimeve të qiellore, bra. A portën e Krishtit. Ajde në portë të trokit. Kush dëgjoj, dëgjon zërin tim dhe ap, unë do të vi të ka i, do flë bashkë me të, do ap bashkë me të dhe ajde do ap bashkë me mua. Dhe kur e lezova të ap, po si mund të ap? Do të ap. Dua të të ap, gjithmonë. Po pësi të të ap, pra? Dhe përgjigja ishte, vëllezër të dashur, dhe falënderoj Zotin për këtë. Nuk bën drita me errësirën bashk. Nuk bën mëkati me Krishtin bashk. Këtë apësh duhet të ketë dritë në jotë dhomën të ndë, shenjtëri, pendim, falje. Nuk është teorik fjala e Zotit. Kur na thot diçka, duhet të pjesim, si do bëhet kjo, Zot? Si të bëhet? Dua të të apë portën zë Krishti tim. Dua të amë zdo ditë bashkë. Sot, dëgjojmë zërin tëndë. Dua të apë portën me qëllësin artë. Falë dhe pendohu. Pendohu pra dhe falë. Të ikin nga ti erësira. Dhe sepse Zoti është dritë, se Zoti është nuk ka asnjë errësirë, se Zoti është e vërteta dhe nuk ka gënjeshtër në të. Pendohu. Po që digin nga ti mëkatet e tua, fal. Dhe të dim vëllezër të dashur me siguri ta them këtë. Nëse nuk falin më të voglin vëlla, porta nuk mund të hapet. Këtë vi Krishti. Nuk hapet porta. Se ka mbeturina brenda dhe nuk hapet porta. Ka erësir, ka mëkat, ka gjarprin. Por nuk duhet vëllezër të dashur të harëm diçka që Zoti thot. Brenda në këtë shenjtërim që sjell pendim dhe kthim mbrapsh dhe qëndron në faljen dhe në dëshirat tona, në dashurin ton, ka dhe paragrafin tjetër, por në emër të Zotit janë këtë dëshirë dhe në këtë ligjë do të talizojnë ditë dhe natë. Kush është kjo vëllezër të dashur që ka këtë karakteristikë? Dëshira ti jetë në dëshirën e Zotit, i liri pra, a i qliruari, a i që nuk ka tronditje, a i që nuk ka në zemrë ti gurë, a i që ka nuk ka në zemrët i gjëmba, ati që zemrët i nuk është Zot e pashkelur, por është tokë e mirë dhe e butë. A i që ka këtë gëzim, ata e do me të vërtet Zoti, vjen nga brenda ti zilia. Zilia nuk është gjë e keqe. Zilia vjen nga prezenca Zotit. Nga prezencia e Zotit ekziston kur jemi të ullar me gjakun e Krishtit. Do me thënë, kemi jemi penduar dhe kemi falur. Asgjë nga këtoj që nga kërkon Zotit nuk mund të, mund të kemi, në kjo se nuk jemi me zëmër të pasër. Sepse ata që kanë zëmër të pasër mund të shkojnë fitirën e Krishtit, vetëm. Po do mundeshim të thoshim është guri i themelit. Ndërtoj me gur të artë, mbi gur, mbi shkëmbra. Nuk mund të kemi dashuri, në kjo se nuk kemi falur dhe nuk jemi të falur. Nuk mund të kemi shpres, nuk mund të kemi paqe, nuk mund të kemi fritin e frimës së shenjtë, dëshirë, dashuri, gëzim. Nuk mundemi.
nuk mundem mi të kemi fritin që të themi frimës së shenjtë të kemi të vërtetën në gojë. Sepëtot, ata i jep Krishti. Nuk kemi mund të jemi pëmë e mirë që të japim fritë mirë. Që të kemi fritë mirë, që të jemi pëmë e mirë, duhet dikush të punoj rreth dhe të edhi plë, që të na kujdeset. Por si mund të kujdeset njëri një pëmë të keqe? Pse? Fillimi i gjërave është e shkruarë. Zëti thoshe e kuptova këto, po kam frikë, po ku e shkruan këto? Qëfar dhe të bëj që të shpëtoj? Pendoni, tha apostoli Pjetër. Kjo është fillimi i gjërave. Pendoni. Dhe të pakëzotin në emër të Krishtit në lënjën e mëkateve. Dhe atere dhe të mani dhurat frimë në shenjtë. Dhe dita, të gjithë do të shkoni në përfundim të keqë një kjo se nuk pendojni. Pra, fillimi jonë, vëllëzër të dashur, që të arim, të afrojmë i Krishtit, nuk është gjithë tjetër, është vetëm pendimi. Që ka faljen, dashurin, mëshirën, dhe atere, atere nuk do të dhemi asë një në rrug të keqe. Atere, fjale zëtë të ditë e vërtet një jetën tonë. Dhe atere, do të jeni si pëmë të mbjellura anës lumit, anës ujit, dhe me thënë. Sepse dëshira, ju e do të në brënda fjale së zotit. Dhe a ju këtë do të reqi, do të të ledzoni ditën atë librin, fjale në zotit. A ju do të ju të reqi, pra. Atë do të dashuroni. Atë do kërkoni dhe do jetoni. Dhe atëre, pëmë e mbjellur afër ujit, e cila do t'japi me siguri fritin e ti në kohën e të saj. Dhe gjethet nuk do të fishken. Nuk do t'jetë një kristian i fishkur, i mëshirë, pa mëshirë, me gjera të këqia dhe me. Me i dërim, me rrug të këqia, por do e t'i gëzuar. Do këtë dashurit, do këtë gëzim, do këtë pakje, do këtë mëshir, do këtë krishtin, do këtë mirësi, besim, dashurit, përmbajtje. Do e t'i një kristian lule e qelur, një bache e potizur e vaditur. Dhe gjithmon, qëfa do këtë bëjë, fjalë të meshme vëllëzër, të pa besushme, gjithmon pra, qëfa do këtë bëjë, do nga vetë, do të japin fritë. Nuk do të jetë aje, që do të ja arri këllimit, por i rëndësishme, që mund të bëjë. Njeri që nuk bën asë njerë gabim dhe i ditë të gjitha, nuk dojët ajo, por sepse aji nuk ka vazhdim. Më disë, atire që luajnë letra, kush luan, do mbasi. Mundë të fitoj disa erë, por do mbasi më shumë. Dhe kush pi, do të dhejët. Mundë të mos të desh me të parën me ditën gotë, me të arën me ditën e tretë, por në fund do të deshë. Kjo është pra ajo që njeri u mund të arriki. Unë nuk pi verë dhe nuk më zëvera. Unë thoshja pare se të besoja këshu. Pare se të besoja këshu, thoshja unë zbëja kur gabim. Pa prit njerë të shikosh. Dhe luja me letra. Unë nuk unë basë dhe nuk unë bisja. Po kur unë martova më vërën 10 lira dhe unë ba kiti gjitha se luja me letra. Unë kur nuk më bisha kur. Kjo është fra ajo kë mund të bëjë njëri. Kjo është shpresa jonë e vetës tonë. Kjo është fra. Por ne nuk shpresojmë të kë vetja, shpresojmë të kë Zoti. Tani shpresojmë të kë fjale Zotit, gjithmonë. Gjithmonë,
çdo që bëj nga vetë do të japim frytë, sepse Zoti do jetë me të. Se do kesh mëshirën e Zotit, do kesh ndihmën e Zotit, nuk do kërkosh fatin e mirë. Nuk do të duhet të luash letra ose të marrësh loto, por Zoti do jetë me ti. Dhe Zoti do të bekoj. Vëllezër të dashur, uroj ki mësim i sotshëm ta shkruaj Zoti në Krisht në zemrat tona, është që ta kujtojmë unë dhe të gjithë neve. Është qelësi artë që do të nxjerrë nga rrugë dalja dhe do të çoj në rrugë të reja. Këtë do të bëj atim qiellor. Në qoftë se ju nuk falim vëllezërit tuaj mëkatet e tyre. Sot pa falim vëllezërit tanë. Dhe unë ju kërkoj që të më falni, sepse Zoti po vjen dhe duhem që të jemi gati. Duhet porta e zemrës tonë të jetë hapur. Sot trokiti portën tonë Jezu Krishti. Dhe që të hapim, duhet të themi pendojemi dhe falim. Falim dhe pendojemi. Amin.